Përshëndetje, si jeni, si po ja kaloni? Çfarë mendoni juve se do ju prezantojmë sot? Sot do ju prezantojmë gjërat më virale. Ta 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 ta. Shikoni sa të bukura që janë. Kemi këtë dhe këtë. Janë të vogël e madhe. Kemi dhe squishy squishy-t. Edhe këtë. Dhe Puff Puff Dreamer. Le të hapim këtë dhe të shohim se çfarë na ka qëlluar. Jeni gati? 1, 2, 3. Wow, sa cute! Ka dalur. Ka dalur me Stitch. Shikoni si shtypet. Drejtohet përsëri. Është shumë e bukur. Blu me Stitch. I keni të gjitha llojrat këtu. Dhe kjo kushton vetëm 800 lek, i keni në ofertë tek neve. Tani t'ju prezantojmë dhe të voglën, ejani ta hapim bashk. Shikojni. Shikojmë çfarë dhe shpresojmë ndonjë gjë me xixa shpresojmë. 1, 2, 3. No, na ka qëlluar Leila, si roz, si pink. Kjo qenka më e mirë, më e butë. Edhe pse qenka më e voçkël. Kjo kushton vetëm 500 lek të vjetra, të reja më falni, 500 lek të reja dhe 5 euro ndryshe. Ta hapim të squishy squishy, është ngjyrë blu. Tani kemi për të hapur këtë. Këtu shpresojmë ndonjë gjë. Mendoj, mendoj, mendoj. Kush mendon se është? Tani te kjo, unë mendoj se është... Shpresojmë që të kemi ndonjë shpresë. Pink, shumë e bukur, shikoni sa e lezetshme kjo pink. E hapim. Oh my God! Edhe ju thash pra se kemi shpresa këtu. Një pink, shikoni pak. Kjo bën dhe muzikë për bebushat tuaj, për natën edhe.